në kohën e perandorit Titus, në vitin 70 të erëson, një anije me sklav hebrenj që nisur drejt Romës. Stukia e detit ishte atë që fort sa anija ndëroj drejtim dhe u përplas në shkëmbit e bregdetit të Iliris. Ushtarët Romak I lan sklavët të iknin në mëshiren e kafshove të egra, por yli I mirë u dha atyre shpëtimin. Ne gjurmët e para të komunitetit hebraik në Shqipëri I ndeshim pikrisht në një zonë bregdetare, përkatësisht në qytetin e Sarandës, në një sinagogë e cila sot I kemi mbetjet e saj, besohet të jetë sinagoga më e vjetër në rajonin e Mesdheut dhe njëkohësisht një sinagogë e ruajtur mjaft mirë dhe vrehen edhe sot qartë shenjat që identifikojnë komunitetin hebraik. Atë bot me emrin On Hezm, Qyteti Sarandës ruajti brenda mureve të veta këtë vend të shajt për miqtë e largët në rrugtimin e tyre historik. Gjurmët e tyre ndeshen nga jugu në veri. Mjafton të gërmosh pak në tokën e shajt të shqiptarve. Buk, krepe, zemër, thot shqiptari kur musafiri I troket në derë. Në sofër, ati I takon vendin derit. I rept është kanuni shqiptarve. I ashpër, si kurse urdrat e Mojsiut, e nën këtë reptësi mitike, u ruajt kodi jetës. Në mesjet, qendrat e rëndësishme tregtare si Arta, Janina, Vlora, Durrësi, Manastirin, Shkupi, Novobërda, dokumentohen edhe për praninë e komuniteteve hebreje aty që tashmë qenë bërë pjesë e rëndësishme e zhvillimit të vendit. Edhe jo në marë me tregti, me zejtari, me zejtari, me metalurgji, etjera, etjera. Me qenë se ata kanë qenë metal përpunus, destinimi I pare hebrejve, Në Kosovë ka qenë Novobërda. Kontinenti vjetër nuk do të arriti fshehë gjithmonë ndjenjat e veta antisemitike. Në fund të shekullit 15, rritja e antisemitizmit arriti kulmin me dëbimin masiv të hebrejve nga Spanja dhe Portugalia. Më 30 korrik 1492, me vendim të Ferdinandit dhe Izabelës, rreth 200.000 hebrej u përzun nga mbretëria. Vjetra mira vdiqen gjatë rrugës së shpëtimit. Kapitenët e anijeve të transportit I zbarkonin hebrejt në mes të oqeanit. Kjo mizori nuk ishte parë ndonjëherë në Evropë. Në këtë kohë, në perandurinë otomane u vendosën rreth 100.000 hebrej. Aqsa Vlora një që u bë qendra dytë më e madhe hebraike me hebrejnë në Balkan. Me njëherë pas Ilanikut, ajo besohet të kishte një numër aqë të madhë hebrejnëve, sa që ata kalonin edhe numrin e banorve vendas. Dhe qendra më e fort komunitetit hebrejnë Kosovë ka qenë Prishtinë. Bile mahala hebrejve në Prishtinë gjindet ku teatri komtar tash edhe ajo mahala që vjen mas asaj. Familja Mizrahi zhyve në Skopje. Familja Mizrahi jeton në Skopje 5 shekuj. Pas dëbimit nga Spanja, Mizrahi I pari quajtur Fernandez me 1506 ka ardhur në manastir. Më vonë shpërngule në Shkup. Mizrahi është e vetmja familje me këtë mbiemër në Maqedoni. Në përkrejt botën ka shumë Mizrahi. Mizrahet e fundit në Maqedoni jam unë Imbir Rahmiu dhe Imebir Rahela. Lëvizjet nacionaliste balkanike morën hov në gjysmën e 2 të shekullit 19. Politika ekspansioniste greke përpiqej të glaboronte sa më shumë troje shqiptare. Egërësia ndaj atyre që nuk ishin grek, detyroi edhe komunitetin hebraik të kërkonte strehë më në thellësi të territorit shqiptar. Qyteti I manastirit ishte një nga qendrat më të rëndësishme hebraike në Maqedoninë e sotme. Më 1863, aty u dogjën 1008 dyqane e shtëpi hebrejsh. Në Janin, e njëjta situatë u përsërit më 1869, ku 840 hebrejnë betën pa kulm mbi kokë,
e u shpërngullën drejt Stambolit dhe qendrave të tjera shqiptare. Ndërtimi hekurudhës Shkup Mitrovic që lidhte Kosovën me Selanikun ndikoi në ngjalljen ekonomike të vendit e si rrjedhim edhe në një dyndje të hebrejnjëve drejt Prishtinës. Sipas dokumenteve osmane të kohës, më 1885 në Prishtinë kishte rreth 300 hebrej që kishin në rol të rëndësishëm në tregti, pasi kontaktet ekonomike të Prishtinës lidheshin ngusht me Selanikun dhe Stambolin. Ndërkohë që konsulli francez Emil Vieti në vitin 1866 thotë se në Prishtinë jetonin 1000 hebrej nga popullsia e përgjithshme prej 11000 banorësh. Ata kishin aty edhe shkollën e faltoren e vet. Konsulli thekson se në Gjakov ka rreth 600 hebrej. Unë për lagjin e hebrejve e di prej fjalive të nonës. Edhe disë herë në Prishtinë, kërë kena shku në Prishtinë, kërë isha maj vogël, e më tregoj ke këtu e kom pas shpine. Por edhe një lagjë tjetër ka ekzistu ka stadioni. Sa të ritualit e kanë bëhë edhe në për shtepia, si Mitrovic. Kanë qujë që në kokë, po kanë bëhë me një shtepi private. Dërsa vetëmja si në kokë, ashtu ndërtume, ka qenë në Prishtinë. Ajo ka qenë në sheshin, ose si më thonë, në qendrën tregtare të Prishtinës. Po për hirë të ndërtimit monumentit vlazën bashkim që është i ndërtum dhe i kuvendit, ndërtesës kuvendit Kosovës, ajo qendrë tregtare është rëzu krejtësisht. Aty atë është rëzu edhe kisha Shannau, e cila është disë të kumë me një lokal tjetër, atë është Gjamia Lokaq, ku njëherë nuk është ndërtu mo, dhe ka qenë sinagoga si pjesë e asaj qendrës. Një pas të dokumenti që kom ledzu, bashkësia kulturës komunës që ka shkru Milutin Foliqi edhe një bashkëpunëtorit tini, flitet se sinagoga është disloku për asaj qendrës, guri për guri të numërum në placin e muzeut e Mingjiku. Në oborën e sinagogës gjende i shtëpia e rabinit si edhe një tjetër ndërtes që i takon të komunitetit. Kati i parë shërbente si klasë mësimi, ndërsa i dyti për takime dhe festa. Mësimet fetare në shkollën Talmude në Prishtinë ndiqeshin nga 31 nxënës. Almanaku i vitit 1935-36 tregon se kryetari komunës hebraike të Prishtinës ka qenë Buhër Koen. Hebrejt kryesisht merreshin me tregti, por në Kosova ta shërbyen edhe në farmaci, mjekësi e të tjera. Në përgjithësi gjendja tyre ekonomike që e mirë. Në komunën e Prishtinës 20 familje zotronin 70 dyqane, në Mitrovic mbi 40. Krahi e breve që ka shku ka Evropa, ata në të e fol endë sot gjuhaj cila quat jidish. Por kjo pjesa që ka në Balkan, ata kanë fol një përzimje hebraiko-shpanjole cila quat ladino. Na edhim vetëm do kangë të ladinos prej nonus, po edhe do festa me qenë se religioni s'kena praktiku, por gjithmonë nga ka thanë që soto dita e vitit të ri, e bejme që se kalendari ebreik, nuk o kalendari Julian ose Gregorian, është kalendari cili e ka përzi qashtet e hënës edhe djelit. Kështu që fundi i vitit, fillimi i pranverës, ekstradimi e breve pre Egjiptit, këto festat e kanë konotacionin e vetë. Familia ta Mizrahi, Pripajan. Familia Mizrahi në Shkup i takon grupit Serafin, gjuha e nënës është Ladino, gjuha e Cervantesit, pasi që kemi jetuar gati 1500 vjet në Spanjë. Këngët tona janë romancat spanjole, një ndër më të bukurat është Edio Querida, shumë e njohur.
Edhe më interesante I bën marrëdhënies shqiptaro-hebraike fakti se personalitetet shqiptare në hierarkinë osmane do të mbanin gjithmonë qëndrim pro-hebraik. Më 1831, Mehmet Ali Pasha pushtoi Sirin dhe Palestinën. Ai dhe I biri Ibrahim Pasha, duke pasur parasysh dhunën me të cilën përballeshin pelegrinët hebrej, shpallën një ferman. Duke dashur të japim fund abuzimeve, ne urdhërojmë gjithë mytëselimet e pashallëkut të Saidës, Jerusalemit e të Nablusit, të shfuqizojnë taksat e rrugëve dhe vendeve pa përjashtim. Kushdo që nuk do t'i zbatoj këto urdhra, do të ndërshkohet. Duhet thënë që pikërisht në këtë periudhë intensifikohet imigrimi hebraik drejt Palestinës. Do të ishin liria ashtu të I ofronte Mehmet Ali Pasha dhe I biri ti Ibrahimi hebrenve që do t'i shtynë të ata që të imigronin drejt Palestinës. Rabini Zvi Hersh Kalisher e quajti rast unik pushtimin e Palestinës nga Muhammed Aliu për rikthimin e hebrenjve në Izraelin e lashtë. Ai nxiti pasanikun Moze Montefiore që tër jetën ja kushtoi çështjes së hebrenjve të lidhej me pashajin shqiptar që të hartonin një kontratë për krijimin e kolonive agrokulturore në Palestinë dhe themelimin e një banke me një kapital prej 1 milion funtash. Dhe posaçërisht në kohë si kjo, kur provinca e tokës së Izraelit nuk është në regjime të fuqishme si më parë, ai ndoshta do t'u ashiste qytetin e Jerusalemit dhe rrethinën e tij. Në 1835 nga Ibrahim Pasha u dha urdhri që të fillonte riparimi katër sinagogave të vjetra të Jerusalemit. Në një periudhë të një antisemitizmi dhe shtypjeje të pashembullt në Rusi dhe Rumani, nga Varna në 1871, Ismail Qemali shkruante: Është turp dhe krim të shash dhe të mundosh një popull të tërë, vetëm e vetëm sepse ka lindur dhe është një race tjetër. Në fillim të shekullit 20, me shpërthimin e luftës së parë ballkanike, fati I hebrejve dhe I shqiptarve që I njëjtë, ndaj tyre do të derdhej dufi histerizmit nacionalist. Mbreti Konstantin drejtoi me sukses forcat greke në veri të vendit duke marrë vilajetin e Janinës. Qindra njerëz do të masakroheshin apo dëboheshin dhunshëm. Më 19 nëntor 1912, në manastir forcat greke do të takoheshin me aleatët sërb, pasojat do të jenë katastrofike për popullatën. Ekzekutime kolektive e masakrash njerëzore, djegje të pronave dhe shpërngulje masive. Në Shkup, ku qenë mbledhur edhe shumë refugjat hebrej nga fshatrat e Kosovës, pasojat me hyrjen e ushtri sërbe do të jenë po aq tragjike. Edhe kështu mbrenda një mujit pushtohet e krejt Balkani. Krejt Balkani edhe bëhet pastrimi etnik. Është interesante se po thuaj se kudo ku pati lëvizje nacionaliste gjatë shekullit 19 dhe gjatë fillimit të shekullit 20, hebrenjet u persekutuan. Ata shiheshin në sytë atyre që po mundoheshin të krijonin shtetet kombëtare si bashkëpunëtor të regjimit Osman. Por është një histori krejt e ndryshme nëse ju referohemi lëvizjeve nacionaliste shqiptare të shekullit 19 dhe fillimit të shekullit 20. Asnjëherë nga shqiptarët ata nuk u pan si bashkëpunëtor të Perandorisë Osmane, por u pan si njerëz në nevojë, të cilët Perandoria Osmane për hir të vërtetës I kishte hapur dyert për ta. Të dielën e Pashkëve më 1913 hebreu Leo Frondlich boton në Vjen për mbledhjen me dëshmirën qellëse për gjenocidin sërb që po ushtrohej në Kosovë. Dëshmit Frondlich I bazon në artikujt Frankfurter Zeitung, Daily Chronicle, Messaggero, Humanité e gazetat të tjera të kohës. Qëllimi I këtij botimi është ngritja pesh e ndërgjegjes së popullit evropian. Vrasjet mizore dhe gjenocidin me shqiptarët duhet ndaluar më një herë. Populli mjerë I ka pluar në fatin e ditë të mërshëm,
po thërret për ndim nga humnerat e Golgotës. A do të dëgjoj Evropa këtë glithëm? Ato e tregojnë historinë se si Kosova është bërë pjesë e Serbisë. Në to ndeshim dëshmi të ushtarve sërb, të cilët tregojnë me mburje se si kishin kryer masakra në popullsinë shqiptare në vilajetin e Kosovës. Shumë fshatarë që nuk kishin mundur tiknin u fshehen në nxati. Kur ne i dojëm shtëpit, ata dilin si uritha, duke ulëritur për mshirë. Ne i vrisnim të dera dhe për të kursyer fisheket, për fëmijët, përdornim bajonetat. Leo Freundlich, nga historiani sërb Karl Savić, konsiderohet si rënje e propagandës antiserbe. Si pas ti, Freundlich, që një oportunist, biznesmen amoral, që e shfrytëzoi Shqipërinë për të pasuruar për vete. Freundlich, që bashkëpunëtori nazistëve, propaganda e tij e gjatë, Golgota shqiptare nxitë racizmin drejt urrëties etnike dhe religjioze. Me ironi dhe absurditet, Freundlich përdor simbolin e Golgotës kristiane që i referohet kryqëzimit të Krishtit për shqiptarët, shumica e të cilëve janë musliman. Savić i referohet kohës kur kryeministri i Serbisë Vladan Djordjević shkruante: "Shqiptarët mund të krahasohen me hebrejt, të cilët deri vonë kishin pasur bishta si majmonët." Ndërkohë që në Shqipëri, periudha e mbretërisë së Zogut u konsiderua si koha e viteve të harta të hebrejve, e drejta e lirisë fetare mbështetej në artikullin 4 të Kushtetutës. Shteti shqiptar nuk ka fe zyrtare. Të gjitha fet e besimet janë të nderuara dhe liria e ushtrimit dhe praktikimit të jashtëm të tyre është e siguruar. Më 1937, qeveria shqiptare autorizoi të krijohej Komiteti Kombëtar Hebraik i kryesuar nga Manehem Jonitov dhe Isak Kohen. Në Evropë, ndjenjat antisemite po arrinin sërish kulmin. Hebrejt detyroheshin të mbanin shenja dalluese dhe po zhvendoseshin nëpër geto. Nuk ka provë të kurfar diskriminimi ndaj atyre në Shqipëri, jo vetëm se komuniteti hebraik është i vogël në numër, por se Shqipëria duket të jetë një nga vendet të ralla sot në Evropë, ku paragjykimet serioze e urrëtia nuk ekzistojnë. Shkruante ambasadori amerikan Herman Bernstein në mbretërinë e Zogut. Ky qëndrim i shqiptarëve ndaj hebrejve nga njëra anë dhe zhvillimi i shpejtë i ngjarjeve ndërkombëtare me marrjen e postit të kancelarit të Gjermanisë Adolf Hitlerit e shtyn ambasadorin Bernstein të iniciante idenë e zhvendosjes së përkohshme të hebrejve evropian më në vështirësi në territorin shqiptar. Qeveria e Zogut kishte lejuar përfaqësitë e saj diplomatike t'u lëshonin viza hebrejve për të hyrë në Shqipëri, kur vendet e tjera nuk e lejonin një gjë të tillë. Si pas palës italiane, familja mbretërore ishte duke avokuar fuqishëm në mbrojtjen e hebrejve në kundërshti me ligjet në fuqi. Më 17 prill 1939 Italia fashiste pushtoi Shqipërinë. Komiteti administrativ thirri asamblejnë kushtetuese që i ofroi kurorën e Shqipërisë mbretit të Italisë Viktor Emanueli III. Si rrjedhim, ndaj hebrejve u vun një sër rregullash kufizuese si ndalimi pjesëmarrjes në aktivitete politiko-kulturore e shoqërore, ndërkohë që përfaqësitë diplomatike shqiptare vazhdonin t'u jepnin viza hebrejve. Megjithë presionin e palës italiane për dëbimin e hebrejve, palës shqiptare qëndronte indiferente dhe ignoronte një problem të tillë.
Shqipëria vazhdonte të ishte një vend I sigurt për ata që vinin nga Jugoslavia, Bullgaria dhe Greqia. Baba si tregtar që ishme 1930 nishin, kaqen, ka bashkëpunu me hebrej. Po sërqerisht me 1938-39, hebrej të qenë larkë pams, të I pa rezikun e tërë që ka dhe t'ju në gjarë. Bashkëpunëtorët e babës që ka punu baba me ta, me tregti, kanë pas kërku prej babës me ndërtu shtepin dhe qanë. Pra në e ka pas dërtu ajenkas objektin mrena në bot të shtepis ashtu që I kena pasën dhe qanë me 1939. Gjatë luftës së dytë botërore, populli hebraik ishte në prag të shfarosjes. Holokausti është rezultati mbështetjes shtetërore për persekutimin sistematik dhe shkatrimin e hebrejve evropian nga Gjermania naziste dhe aliatët e saj midis viteve 1933-45, por kulmin e pati më 1941 me atë që u quajt nga Gjermanës si zgjidhja përfundimtare. Bazuar mbi këtë doktrinë, u vranë mbi 6 milion hebrej, kjo u arrit me krijimin e mira kampeve anëmban e Europës, ku hebrejt, para se të ekzekutoheshin, u bën subjekt I dhunës mëq njerëzore. Për fat të keq, Bullgaria fashiste pushtoi Maqedoninë më 6 prill të vitit 1941. Qeveria fashiste bullgare solli ligjin për izolimin e hebrejve. I detyruan që të mbanin shenja dalluese, si edhe të mos kishin të drejtë mbi kapitalin e tyre privat. Një ligj që u vendos brenda një dite për mahallën e hebrejve, I detyronte ata të nënshkrueshin në një letër ku deklaronin çfarë kishin punuar gjatë tërë ditës dhe të paguanin një taksë ditore qeverisë në valutë ari, pa guxuar ta shitnin pronën e tyre. Më 1941, Kosova, e banuar në mënyrë dominuese nga shqiptarët, ndahej në tri zonat të pushtimit. Pjesa më e madhe me qendër në Prishtinë do të vendosej nën pushtimin italian, që formalisht ishte mbretëria e Shqipërisë. Veriu I Kosovës do të shkëputej për t'ju bashkuar Serbisë në zonën gjermane të pushtimit, kurse pjesa perëndimore me qytetin e Gjilanit mbeti nën pushtetin e Bullgarisë. Këto zhvillime do të ndikonin në rritjen e numrit të hebrejve brenda territorit të mbretërisë shqiptare që mbetej e vetmja der shpëtimi për ta. Duhet të shohim të ndara, komuniteti hebraik I Prishtinës dhe komuniteti hebraik I Mitrovicës. Komuniteti hebraik I Mitrovicës pati fatin e njëjtë si kudo në pjesë tjera të Serbisë. Ata do të ekzekutoheshin në masën më të madhe. 88 hebrejnë të Mitrovicës fillimisht u arrestuan, më pas u mbajtën për një kohë në kampin në Mitrovic dhe më pas u dërguan në Serbi, në kampet tjera të përqendrimit nazist, kur natyrisht gjatë në vdekjen. Një pjesë e vogël e komunitetit hebraik të Mitrovicës arriti që të kalonte në zonën italiane të pushtimit dhe të futemi në thellësitë të territorit shqiptar, por këta e një numër jashtëzakonisht I vogël në krahasim me pjesën më të madhe të cilët të vdekjen. Kosova, gjatë kësaj periude, u kthye në pikë të rëndësishme tranziti. Vetëm në ditë të vështira, njihen virtytet e njeriut, dhjetra familje shqiptare, hapën dyert e zemrat, ashtu si u thoshte kanuni I lashtë I maleve. Kjo ka qenë këtu, barem këtu ka qenë një shtëpia mbi duçanë. Që ka qenë duqani, aty për mi duqani kemi banu ne si familje. Në të banim ka qenë edhe doktor Hajm Abravaneli si mjek. Doktor Hajm Abravaneli kishte rënë robë në duart e nazistëve që do të dërgonin atë dhe të tjerët në ndonjën nga kampet e përqëndrimit. Aslan Rezniqi
arrin ta nxjerr doktorin nga kampi duke I veshur atij rroba tipike shqiptare. Më kujtohet historia e familjes Rezniqi që kur isha e vogël dhe jetoja me gjyshrit e mi në manastir. Ata bën një nga aktet më të guximshme të kohës, duke shpëtuar jetën e gjyshit tim, Haim Abravanelit, por edhe të shumë hebrejve të tjerë. Ata qenë të ndryshëm, kishin kulturë e besime të ndryshme, por qëndronin nga e njëjta anë, nga ana e moralit human, nga ana e dashurisë për qenjen njerëzore, që nuk ishte asnjë faj tjetër, përveç se ishin hebrej. Gjatë holokaustit, 99% e familjes Mizraki janë të zhdukur. Është e njohur historia e mënimit 10 mars të vitit 1943, ku 84 anëtarë të familjes sime I kanë quar në fabrikën e duhanit, derisa më pas I ngarkuan në për kolona. Hebrejt e Maqedonisë I kanë pasur 3 qendra këtu, Shkupin, Manastirin dhe Shtipin. Të gjithë janë dërguar në kamp. Stacioni I parë ka qenë Shkupi për në Treblink. Ai nuk qenë një kamp për të punuar, por kamp I azgjësimit. Kur hebrejt mbëritën atje, fëmijët I ndan nga prindrit me pretekstin për kontrol mjekësor. I futën në dhomat të veçanta që quheshin dhomat e larjes, por dihet që kanë qenë dhomat e gazit. Këtu krematoriumi nuk ka qenë ai klasiku, por I kanë djegur duke vënë një rresht njerëz, një rresht dru, dhe flakët mund të shiheshin në një distancë prej 2 kilometrash larg. Në Prishtinë vinin 10 qindra hebrej nga të gjitha pjesët e Serbisë për të kaluar më pas në Shqipëri, ku asnjë qeveri nuk dorëzoi asnjë hebrej të vetëm. Edhe pse regjimi italian që më tolerant ndaj hebrejve, bashkëpunimi me ta dënohej me ligj. Megjithatë, familjes shqiptare në Kosovë hapën dyert për nevojtarët, edhe pse çmimi mund të ishte shumë I lartë. Familja Aslan Rezniqit në Deçan ishte vetëm njëra prej tyre që strehoi mbi 30 familje hebreje dhe 10 të tjerë që e përdornin shtëpinë si stacion tranziti. Përveç David Kuenit, që ka qenë atë, ka qenë Isa Bitaj, nuk e dija konë maj më shumaj, shumë, bërme pakës e gacmaj kemë gucke adhe ashtu me fjarë, por zgudzojshë me ju kundervu se baba Benjamin qërtejke, adhe zdut ashtu, dhe kështu që shumë mirë kemi kalu, ma Wolf kanë fillu ma ardha ta. Ka fillu marë Salama Konforti me bashkë shorten edhe qiken I veten dhe shorten dodunen. Masa e ka dhe Rafael Natan me të shoqen Esteren dhe qiken Suzika. Ka ardhë Habishi me të shoqen. Pushtuesi italian besohet njëkohësisht se mbajti një qëndrim të favorshëm ndaj hebrejve dhe komunitetit të vogël hebraik të Prishtinës. Por të dhënat e kohës që gjenden në Ministrinë e Mbrojtjes Italiane dhe të cilat janë nxjerrur nga një studiues flasin se nuk ishte e tëra kështu. Italianët filluan të shihnin me shqetësim se Prishtina po kthehej një pikë të rëndësishme tranziti. Kjo I shtyri ata që të japnin fund kësaj situate. Ata vendosin që pjesën më të madhe të hebrejve që gjendeshin ato ditë në Prishtinë të merrnin dhe të burgosin fillimisht në një shkollë në atë periudhë të sezonit verore dhe ata vendosin që të vendosin në një shkollë të braktisur, domethënë nga xhënësit, e pastaj kur filloi sezona, kaloi, filloi mësimi, ata I morën ata dhe I dërguan në burgun e qytetit të Prishtinës. Ky burg, që nga italianët quhej burgu mbrojtës, besohej edhe nga vetë të burgosrit të ishte I tillë, por më 15 mars 1942, nën koloneli italian De Leo urdhëroi të udhëzohej gjermanëve grupi I parë I hebrejve që gjendeshin në burgun e Prishtinës. 51 vetë I udhëzuan kampit të vdekjes.
në Shqipëri autoritetet naziste komunikuan me autoritetet shqiptare dhe u kërkuan që të gjithë hebrenjet jo vendas të ju dorëzoheshin autoritetet naziste. Kjo u refuzua kategorikisht nga Mustafa Kruja, I cili në takimin që pati me autoritetin më të lartë italian në Shqipëri, Francesco Giacomonin, I kërkoi atij që hebrenjet në asnjë mënyrë nuk duhet të dorëzoheshin autoritetet naziste. Në atë moment është vendosur siç na dëshmojnë edhe të dhënat e mëpasme që hebrenjet të vendos hebrenjet nga Kosova, edhe hebrenjet vendas, por edhe hebrenjet e ardhur të ktheheshin, të futeshin në Shqipërinë e vjetër, në Shqipërinë londineze. Në këtë periudhë hebrenjet kosovarë ishin grupi I parë, të cilët u danë në disa grupe, vendosën që të shkojnë në Shqipëri dhe të vendoseshin në qytete të vogla shqiptare. Ndërkohë që një rrjet I tërë shqiptarësh që organizuar në mënyrë të shkëlqyer për dërgimin e hebrejve në Shqipëri, nga Prishtina, ata përcilleshin për në Deçan në shtëpinë që Aslan Rezniqi kishte ndërtuar enkas për ta. Pastaj u përgatiteshin letër njoftimet false për të vazhduar më tej udhtimin. Përmes firmes vllazërs Pahia, sepse baba s'ka pas automobil, Por ka përësit e prezident automobilin, që ata kanë pas agencionin, dhe kanë përqu automobilin, e kanë marrë ata personat të cëtë njënë dërgu për Shqipëri. Shqipëri ka pas dikush që ka pas kontakt ma herët, ka pas njerë që s'kanë pas kontakt, por për ata që s'kanë pas kontakt, vlazit Spahia ju kanë siguru shtëpia, banesa, ju kanë siguru për mu strehu ata. Një kohë dhe sa të kontaktojnë me diken jashtë. Kanë shku në Argentinë, kanë shku në Amerikë, kanë shku në Angli. Kur hebrenit donin të iknin nga Maqedonia, nuk iknin në pjesën e pushtuar nga Gjermanet dhe në atë të pushtuar nga Bulgarët, që ishin të njohur për antisemitizëm. E vetmja rrugdalje për hebrejt që është Shqipëria, dhe hebrenit që arritën të dilin në Shqipëri shpëtuan. Baba e tini, ishte kon burgosur internu në Shqipëri. Për Shqipëris, kërë kanë pru intelektualt këto në këtë logorin e ashtu qytit Prishtines, ishte kon edhe aje atë. Por, me qenë se Prishtine ka qenë shumë e vogël si qytes, s'kan pas frikë se dikush mundet me ikë. Dhe I kanë nërshu në për qytet me darë dhe në mëronit me shku me fjetë atë, me qëfar kushtë që kanë tjerë, mos të pëtë halit atë. Mirë po kë, si Mizraki bjemin, kërë kanë vetë ka thënë Mazreko. Kishte shumë emra. Në një moment që shqiptarë, në tjetin Bosnjak, kur shkoj në frontin Serb ka qenë Serb, gjithmonë u detyrua të afshe emrin e vetë. Emri ti ishte Samuel, e kanë thirur Sami, gjithmonë ju desh që të gjendej për të mbijetuar. Për të ujtë, kërë ndalë në pushim, ajo është I ka ype në tren, për trenit e në autobus, e në për e ka arë në dëqenë. Në momentin e ikjes shkon tek familja Rezniqi, familje të cilën do të dëshirondësh do popull, e sidomos populli shqiptar ka përse të mburët. Familja Rezniqi në kohën më të vështirë ka guximin dhe trimërin që t'u ndihmojnë njerëzve që janë në rrezik dhe të ruaj jetën e tyre. Këtë nuk e kanë bërë as për pasuri, as për përfitim, e kanë bërë vetëm se janë të edukuar në këtë frim. Për fat, ata që ka shku për e këtu, ka shku këtë mirë. Unë jo historinë që për një natë, babit ju duhet të mësonte një dov la ilahi për të paraqitur si boshnjak, këtë përmendët deri sa vdiq. Kur mbriti te stacioni I policisë, policët dyshojnë që është boshnjak dhe detyrojnë të thot lutjen. Ai nxjerr letrën nga xhepi, pasi nuk e mbante mend lutjen dhe lexon. Një zyrtar I kuptoi që nuk është boshnjak, por Aslan Rezniqi u kishte përgatitur atyre dokumente adekuate dhe ata vazhduan udhëtimin. Kapitullimi I Italisë fashiste bëri që Kosova të binte nën pushtetin Gjerman. Situata politike në vend që tepër komplekse, I vetmi synimi I përbashkët, qoftë I antarëve të lidhjes së dytë të Prizrenit, ballit kombëtar, legalitetit apo edhe komunistëve,
që vetë vendosja për bashkimin e trojeve shqiptare, ndaj edhe kishim pritur pushtimin e forcave të fuqive të boshtit si një lloj qlirimi. Duke shfrytzuar ndjenjën nacionaliste të shqiptarëve të Kosovës, gjermanët, ashtu sikurse edhe italianët më parë rekrutojnë shqiptarë në radhët e tyre, por planet gjermane për mobilizim të përgjithshëm nuk u realizuan kur. Ideja për krijimin e batalionit SS Skënderbej doli nga diskutimet mes Bedri Pejës dhe autoriteteve gjermane. Peja premtoi se mund të rekrutonte rreth 150.000 vet, por fushata e rekrutimit qenë një zhgënjim. Në batalion u paraqitën vetëm 6.491 veta. Divizioni në shumicën e literaturës quhet një divizion shqiptar, edhe për faktin se mban të emrin e heroit kombëtar shqiptarëve. Por në realitet nuk ishte i tillë. Divizioni në ditë më të mira të tij, siç thuhet në burimin e kohës të shuajtur nga një prej udhëhecve të divizioni, numëronte 6500 ushtar, ku më pak se 1/3 prej tyre ishin shqiptar. Divizioni asnjëherë nuk është komanduar dhe nuk është udhëhequr nga asnjë prosh shqiptar. Gjatë gjithë jetës së tij 7 mujore, ai ka pasur komandanta gjerman. Në maj të 1944, divizioni SS Skënderbej mori pjesë në epizodin më të turpshëm të historisë së kohës së luftës në Kosovë, në mbledhjen dhe deportimin e 281 hebrejve. Bazuar në autor të ndryshëm, të dhënat variojnë nga 210 deri në 500 vet. Këto të dhëna fillimisht u servuan nga disa autor sërb, si Pavle Ivanov Zheletovic, Karl Savic, Jasha Romano e të tjerë. Të gjithë këta thanë se hebrejnë shqiptarët pas kanë ngjesh në Holokaustin. Dhe për hirë zvërtetës, ata ishin jashtëzakonisht të mburur që tani më po mund të thërin atë fotografin që dukej gjithë andej dhe hebrejnit Jugoslavis e kishin pranuar se Shqipëria ishte vërtet parajsa për ta. E tani ata po mund doshin të kontestonin pikrish këtë histori. Kjo histori fillon të sharohet pikrisht kur kemi në dorë të dhënat dokumentuara të kohës, kur kemi në dorë të dhënat e divizionit SS Skënderbej. Sot, fatmirësisht, bazuar në mikrofilma të cilat janë zhvilluar dhe gjindën edhe në arkivin e shtetit shqiptar, edhe në arkivin e shtetit bashkurat Amerikës, e ekzistojnë dy lista, të cilat të marrura së bashku e bën një numër prej rreth 500 personat. Aty i gjejmë emër për emër, datën e lindjes, profesionin, ditën e arrestimit, arsyen e arrestimit, të gjithë të arrestuara nga divizioni SS. Në të dyja listat, e para që përmban 249 persona, gjinden 32 hebrejnë. Ndërsa në listën tjetër që thot transportimi, por nuk saksom se për ku, besohet që për një prej kampëve të brendshme që gjindej në për trojit Jugoslave të kohës, gjinden 239 persona, prej tyre vetëm 2 hebrejnë. Numri total është 34 hebrejnë. Ne kemi emër për emër dhe mbi emër për mbi emër se cilin prej atyre hebrejnëve cilët janë arrestuar. Pjesa tjetër janë në shumicë dërmuese shqiptare ose sërbe dhe malazeze. Takmi teshki moment. Ky është momenti më i vështirë i njerëzimit kur vlerat njerëzore dalin në dritë. Në momente të tilla tregon vlerat e vërteta humane. Një shembull i shkëlqyeshëm është familja Rezniqi që sakrifikuan jetën e tyre për shpëtimin e jetës së të tjerëve. Kjo është vlera më e lartë e kësaj familje, sikurse edhe e shumë familjeve të tjera shqiptare. Mnogo drugi albanci kur. Pravë.